kur se harrojmë mësusin, shumë prej ti mësojmë, prore në porosit, atë dhe unë mësë harrojmë. Momentet si ato kur flet për nxënësit e tij, i ngjallin gjithmonë emocione. Sabri Gashi, nga fshati Mramori i komunës së Prishtinës, qysh në moshën 35 vjeçare, braktisi vendin për të vazhduar punën e tij si mësues i gjuhës shqipe në Gjermani. Në këtë profesion, Sabri Gashi shërbeu për 50 vjet me radhë. Shkurja ime për herë të parë ishte në vitin 1982. U hap një konkurs për të kërkuar mësues ose arsimtar në botën jashtme dhe konkurova. Të gjitha kushtet i plotësoja, ishte një numër mjaft i madh i konkurrentëve, por pata fatin në bazë të kriterëve të konkursit, u zgjodha si mësimdhënës dhe në tetor të vitit 1982 mora rrugën e Gorbetit, e cila nuk ishte rrugë e lehtë, ishte mjaft me sfida të ndryshme. Në spari, thash 4 vjetë kam shërbyë në Hamburg. Pas 4 viteve, që shkova për herë të dytë, u pranova në Kölln, në Bonn, në Veselink, që të tri qytete komponuar. Historit e ndryshme me nxënës të asaj kohë kanë betur thellë në kujtesën e ti. Erdhën nxënës në klasën e dytë fillore, po ishte i urt, i sjellshëm, edhe nuk fliste. E mora në klasë atë, u mundova, pyeta ne, mundo me shti me full, e vetëm e kishte ullur kokën edhe nuk fliste fare. Dikur përdora lëllë i pyetjesh, mirë po, ma në fund thash, hajta përdore edhe një pyetje tjetër, thash e danë e kishte emrin. Thash e danë, thash, apë të regëm susit, thash, kur të rritësh e të martohësh, a do më thirrë ndarësëm mua. Në atë moment e ka quë kokën edhe më ka këqyrë, ma bërë e tha, a je gjallë, tha, te atëherë kur të martohë në ona, thash, këmë qenë gjallë dhe thash edhe këmë orë ndarësën e tënde. Kërkesat e shqiptareve të diasporës kanë qenë vazhdimisht të mëdha për të mbajtur në punë mësuesin Sabri. Kërkuna që të jesën të vazhdoj punën për sëri aty dhe kërkuna që nëse ka nevoj, na vetë mësusin e paguajmë, vetëm mësë në lagënin këtë punëtorë të madhë të arsimit. Mirë po, ishin regullat asisoj, u këtheva. Kontributi i tij i madh për arsimimin e mërgatës shqiptare ka bërë që sot shumë qytete në Gjermani të janë shtëpi e dytë për Gashin. Kur shkoj në Gjermani, atje të gjithë vinë, kontaktuj me ta, marrin në për dreka, në për darka, në për kështu që kam qenë shumë i lumtur edhe i falenderoj. Të gjithë ku janë e kusë janë i falenderoj për mikëpitin që e këm pasur me ta. Edhe këm qenë i pandashëm së kur një antar i familjes të tyre, si në martesin e djemve, si në fejesat të vajzave, si në gjitha gëzimet dhe hidhrimet, këm qenë pjesë e pandashme familjeve të tyre. Përveç kënaqësisë dhe dashurisë që i ka ofruar puna si mësues, sigurisht se ka pasur edhe vështirësitë e saj. Ne duheshin që grupet i formonin si mbas aftësive psikofizike të nxënësve, sepse ata fëmijë dhe shumica atyre kishin lindur në Gjermani edhe nuk dinin fare të flisnin
gjuhën amtare. Kishte vështërsi në komunikim në fillim, mirë po me një punë të palëdhshme, me një entuziazëm si të mësuesve, si timin, si të gjithëve, arritëm që të shpëtojmë ata fëmijë nga asimilimi i tyre. Përveç si mësues, kontribut të madh dha edhe në organizimin e manifestimeve të ndryshme për shqiptarët e diasporës. Faleminderit shumë që ndoqe këtë video. Për më tepër video si këto, bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, ATV Live.